Në qësë Shqipëria kërkon tjetë edhe me ndonë tjetë një lider rajonal në fushën e turizmit, me pa tjetër ne duhet jemi prezent jo vetëm në Londër e Berlin, po në panirët më të rëndësishme të turizmit në botë. Pra të jesh apo mos jesh në një panajirë është si të thuash do marrin pjesë apo s'do marrin pjesë në një kampionat evropian apo botëror.